Një influencuese TikToku ka rëfyer përvojën e saj të hidhur me dizajnerin Valdrin Sahiti. Më gënjyen e mashtruan, kam qarë gjithë ditën. Një influencuese në TikTok, Sarah Koram, ka ndarë një rëfim me ndjekësit e saj përmes kësaj platforme. Ajo ka treguar përvojën e saj jo të mirë me dizajnerin e njohur nga Kosova Valdrin Sahiti. Në një video të publikuar, thotë se i ka parë gjithandej fustanet e Sahitit dhe për këtë ka vendosur që dy të tillë t'i realizoj për martesë. E njëjta ka kontaktuar me stafin e stilistit në rrjetet sociale dhe se kanë rënë dakord që fustanet t'ia sjellin në 5 gusht, 3 javë përpara ceremonisë së dasmës. Megjithatë, kjo gjë nuk u realizua. Të merresh me këta njerëz tash e një muaj e gjysmë ka qenë e tmerrshme dhe ata janë përgjegjës për krijimin e dy fustaneve të mia. Është një javë para provës dhe nuk i kam akoma, ka thënë ajo. Bukurosh, jam tutje theksoj, kam kontaktuar këta njerëz në një qershor dhe i kam pyetur nëse fustane do të jenë gati në fund të korikut. Dasma ime do të jetë fundjavën e 30 gushtit dhe 1 shtatorit dhe kam menduar se do të kemi një muaj të tërë që nëse diçka shkon keq, sepse gjithmonë llogarisë për diçka që mund të shkojë keq. Ata më thanë se nuk mund t'i dërgojnë fustane deri në 5 gusht. Thash, e di çfarë, është në rregull, janë edhe 3 javë kohë. Dhe për kaq kohë që i marr më 5 gusht jam mirë. Rrëfeu ndër të tjera ajo. Një javë para dasmës saktë ajo ka biseduar sërish me ekipin dhe i është thënë se nuk janë ende gati. Më tutje ajo pretendon se janë sjell keq me të dhe e kanë gënjur e manipuluar. Më pas i është thënë të paguaj një post të shpejt në mënyrë që fustane të arrijë në kohë. Sara e revoltuar ka debatuar me ta duke thënë që shërbimin duhet t'ia kryejnë pavarësisht që në fund i shtoi edhe $400 vetëm që t'i ketë në kohë. Fustanet më pas ju dërguan në Los Angeles dhe ka qenë një mike që i ka sjell në Paris. Për kundër masave trupore që ja kishte dërguar, ajo thotë se ju desh të intervenon të sërish me ndihmën e një miku të saj, gjithashtu designer. Këtë Sara e ka cilësuar si një përvojë të hidhur, madje shpenzoi edhe një shumë të madhe parash.